Duke-ca aktori, Donald Veshaj, po e ndjen shumë ngesën e këngëtarës, por një kësësht edhe ish banorës e Big Brother VIP Albania, Beatrix Amosaj. Sot, banorën të kishin mundësin të përshëndesnin me një këngë personin e tyre të zemrës, dhe Donald i ka zgjedhë një këngë që i dedikohet shumë të rikësës dhe ati. Kënga titëllohet Fire on Fire, të këngëtarit të njohur Sam Smith. Do doja që të përshëndesja Trixën me Fire on Fire të Sam Smith. Është kënga jonë, i them që më mungon shumë dhe dua shumë, dhe i them që të mos më jap karton të verdhë, se kartonin e parë të verdhë më dha ditën e premtë, u shpreh Donaldi. Kujtojmë që Donaldi, duke rrëfyer eksperiencat dhe momentet më të bukura që ka përjetuar gjatë 4 muajve në shtëpi, përmendi edhe puthin e parë që shkëmbeu me Beatrix Ramosaj.